Doja një komend për sa i përket kësaj nisme të Partisë Socialiste. Asamblea e zjeruar në disa qytete të vendit, ka nisur në Fier, ka vijuar në Durrës e tashmë po zhvillohet në Pogradec. Duket se mesazhet janë të drejtë për drejta për qytetarët. Po sigurisht që Kryeministri dha disa mesazhe, Kryeministri dhe kryetari i Partisë Socialiste, sepse asambleta ai ka në fisin e kryetarit të partisë. Mi po janë shumë të diskutueshme, kolegë, për ato që Kryeministri thot. E them këtë sepse e para ne nuk e kemi situatën aq vaj sa e reklamon Kryeministri, ndërsa ajo që ai bën aty është një one-man show në stilin e tij, është komunikimi perfekt i stilit të Ramës, por nga ana tjetër nuk po funksionon parlamenti. Mbledhjet online janë një gjë që jo thjesht tonon, por e kundështon spektaklin one-man show të Zotit Rama. Dhe normale do ishte që të funksionon të parlamenti, jo të funksionon të një fjalimi kryeministrit në një qytet, nuk ka rëndësi se ku është ai. Pjesa e dytë pasaj, brendia e fjalimit, Rama ka gjithë luksin që të reklamoj punën e qeverisë të tij dhe të Partisë Socialiste. Është në vitin e 11 të qeverisjes, është mandatin e 3, dhe bilancet e veta personale, por edhe të qeverisjes i ka pozitive, veçanërisht ato personale, them, i ka si asnjë politikan tjetër në këto 33 vjet. Asnjë politikan, i nderuar koleg, nuk ka as qëndrimin i qeveri si kryeministër pra 10 vjet më shumë se 10 vjet si Edi Rama. Asnjë politikan nuk ka një karrierë politike që ka qëndruar vetëm një vit në opozitë, po gjithmonë ka qenë pushtet, 2 vjet ministër i kulturës, 11 vjet kryetari bashkisë dhe tani në vitin e 11 si kryeministër dhe sigurisht ka edhe 2 vite të tjera dhe synon të fitojë edhe një mandat të tretë, të katërt në fal. Dhe që nuk është çudi ose më sakt, është normale që edhe do ta fitoj. Pse e them këtë? Kjo jo shumë për merit të tij dhe pikërisht për këtë doja dy pyetje. Por për situatën që ndodhet Partia Demokratike dhe opozita në përgjithësi. Është i luksit i madh ajo që bën Rama sot. Ju thash, këtej nuk funksionon parlamenti, Rama këtej mbajnë fjalime, vetëm e dëgjojnë, nuk ka asnjë diskutim, asnjë pyetje, asnjë gjë. Po.